بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كبيرا. ما يمنع الله تجد مشيرش من مشيروسد فلندريمت مرسيت ذبكيمت يتقن الله زوت التنوز البطرغة مرسيت Pasha dhe mëshira e Zotit, qofën bitë përzjedhurën e ti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, si dhe mbi gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin dhe pasojnë rrugën e ti deri në gjykimin. Ndërkohë që shoh këtë grumbull të mrekullueshëm njerëzish, më shkon në mend fjala e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili në një rast thoshte: sa herëshin dhe mblidhe njerëzit diku në një vend për të lexuar Kur'anin, për të përmend Allahun, mëshira e Zotit derdhet mbi ta, Allahu më mëshiron. Të gjithë ata njerëz që prezantojnë në të tilla takime dhe tubime do të përjetojnë një qetësi shpirtërore, kur Allahu që të gjithë në këto momente ta shijojnë këtë qetësi shpirtërore. Thoshte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, janë momente kur me lajket e Zotit dhe engjujt mblidhen tufa tufa grumbull njëra mbi tjetrën derisa përfundojnë tek Zoti i gjithësisë. Nëse Allahu që bashkë me ne të jenë dhe me lajket e Zotit. Dhe thoshte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njerëzit siç janë tokë, Allahu i përmend atje ku është ai. Pra në këto momente Zoti i madh po na përmend. Se kështu ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E çka është më e bukur se të gjitha këto dhe më interesante është se kur njerëzit çohen dhe dalin nga këto takime dhe tubime, Zoti i fal dhe i mëshiron. Allahumma ja'al jama'ana hadha jama'an durhuma wa tafarruqana ba'duhu mansuma. O Zot, bëj këtë takim dhe këtë tubim të falur dhe të mëshiruar. O Allah, Zoti i gjithësisë, na mëson që mos dalim prej kësaj dere sot vetëm se me mëkatet falura dhe me gjunahet shuara. Amin. E falenderoj imamin e nderuar Flori Kolën dhe xhamin e Farkës, cilët u bën sebeb për këtë takim dhe për këtë tubim, dhe lë Zotin që mos tjetë i fundit, po tjetë i pari, me një frymë të re e cila mundohet që fenë e Zotit ta përçojë dhe ta çoj tek njerëzit dhe mos presi që njerëzit vinë tek feja e Zotit. Lutem Allahun që Flori bashkë me stafin e tij të xhamis të jetë pikrisht një skuadër e tillë që e çon fen tek njerëzit dhe nuk presin që njerëzit të vinë tek feja. E shpresoj që ky takim dhe ky simpozium të shërbejë pikrisht kësaj frymë. Ndërkohë që do të futem direkt në temën time, pasi koha është e përcaktuar, mirësit që duron kjo fe për njeriu. Ndërkohë që Hoxhi Ismaili po mbante referatën e tij, unë shkoj ndër mend dy shprehje interesante që kanë bënë në pozicionimin e fesë ndaj asaj që thuhet në lidhje me shkencën. Shkenca nuk ka krijuar gjë. Shkenca ka dhënë emra. Ligji i rëndësës ka ekzistuar, edhe pse shkenca ka zbuluar shumë vonë. Ligji i qarkullimit të gjakut në trupin e njerit ka ekzistuar, pavarësisht se zbuluar shumë vonë. Pra ligjet e Zotit kanë ekzistuar, shkenca thjesht nuk ka dhënë emrin. Shkenca nuk ka bërë shpikje nga vetja, thjesht ka kopjuar. Çdo gjë që ti shet është një kopjim, që i është bërë diçka që Zoti Gjellë Gjellaluhu ka krijuar. Mirësit e kësa feje. Qëfar të ofronë të islami? Dikush me drejt më pysin, dhe por të më popon musliman. Ky islam, qëfar të ofronë? Atëherë, do të përmenë si pika, ky islam në ratë parë të ofronë Zotën. Allahu. Si të ofronë Allahu? Ky islam të mësonë se ti ketë bësh me një Zotë i cili është i përkryer dhe i përsosur absolut. Fatmeta. Absolut në dijen e tij, absolut në fuqinë e tij, absolut në pushtetin e tij, absolut në vullnetin e tij, absolut në urtësinë e tij, absolut në gjithçka që ai posedon si atribut apo virtut.
të ofron një Zot i cili nuk ka nevoj për ortak, as nuk ka nevoj për ndimës, as nuk ka nevoj për birë apo për bia. Një Zot i cili është absolut në gjitha koncepte, në gjitha kuptime. Dhe që është më e mrekullueshme dhe më e mira ta ofron Zotin pa pas nevoj që dikush të lidh me të. Momentin që ti thua La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, ti ke mundësi të kontaktosh vetëm me Zotin. S'ka nevoj mes teje dhe Zotit që ndroj dikush që t'hapi derën për të Zotin apo të ta ofroj Zotin. Mjafton që ti thua La ilaha illallah nga thellësia e shpirtit Muhammedur Rasulullah, dhe mund të kontaktosh, dhe mund të flasësh, dhe mund të bizetosh, dhe mund të drejtohesh këtij Zoti. Këtë ta ofron Islami. S'ka nevojë as që të jetë hoxha mes teje dhe Zotit, as që të jetë muezini mes teje dhe Zotit, as që të jetë hafizi mes teje dhe Zotit, apo muftiu apo kryemuftiu. S'ka nevojë. Një fe që të ofron Zotit dhe ta jep Zotit, ke mundësinë e kontaktit dhe lidhjes me të. O këtëfa bihi në sira. E nuk ka dyshim sa është gjëja më e mirë dhe më e mrekullueshme dhe ndihma më e madhe që mund të ketë njeriu në jetën e kësaj bote. Kjo është për sa i përket Zotit që të ofron kjo fe. Sepse dikujt tjetër feja i ofron për Zot lopën. Dikujt tjetër feja e vet i ofron për Zot miun. Dikujt tjetër i ofron elefantin. Dikujt tjetër i ofron diellin. Dikujt tjetër ti ja Zoti. Ti ke kësh me një Zot i cili është krijuesi absolut. Për cilin gjithçka ka nevojë dhe ai s'ka nevojë për asgjë. As për faljen tonë, as për agjërimin tonë, as për jo. S'ka nevojë. Ja ibadi innakum lan tablughu naf'i fa tanfa'uni wa lan tablughu dhurri fa tadurru. O robët e mi, nuk mund të bëni ju mua ndonjë të mirë me të mirat e juaja, as nuk mund të më dëmtoni me mëkatet tuaja. S'ka nevojë. Patjetër pse ne e ke kërkuar Zot. Se jeni rob të Zotit, dhe të krijuar prej Tij, dhe normalisht është më së normale, më së logjike që ai ka që ka dhënë gjitha mirësitë, gjitha begatitë, ka dhënë dhe jetën. Ka dhënë dhe shnetit, dhe t'ka dhënë, dhe t'ka dhënë, dhe t'ka dhënë. Uajnë të rëmë dunia me të Allah i la përsuha. Nëse ju do të donit, të nëmronit mirësit e Zotit, kur nuk do të mundin, e meriton. E meriton të falenderojmë, e meriton t'i lutemi, e meriton t'i falemi, e meriton t'a gjërojmë për të, e meriton që t'jabim sa të ka për t'a knajgjur atë, e meriton që t'herim kurban për t'a knajgjur Zotit e kështu me radhë të gjitha adhurimet, e meriton t'atë, si që ta Zotit imam, Ja ibadi, lo anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Ja ibadi, lo anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Ja ibadi, lo anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala sa'idin wahidin thumma sa'aluni kulli wahidin minkum mas'alata fa'ataytuhu ما نقص ذلك من ملك شيئا إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. O robë të mi, si kur ju të gjithë pa përjashtim, gjinët dhe njerëzit, ti ishit së më i miri që ka parë në një historia njerëzimit, kjo mua nuk do të mështonë të asë një mirësi. Dhe si kur ju të gjithë pa përjashtim, ti ishit së më i keqë që ka parë historia njerëzimit, kjo nuk do të më mësonë të prej mirësive dhe pushtetit ti mazgjë. O robë të mi, si kur ju të gjithë pa përjashtim, gjinët dhe njerëzit të mblidheshit në një vend, dhe gjithë se cilit kërkon të çfarë dëshironte, dhe unë t'ja plotësoja gjithë se cilit dëshirat që ka, kjo nuk do të paksonte nga pushtetin asgjë, aqë sa që mund të paksoj gjilbëra nëse futet në oqeanin botëror, edhe del prej saj sa uj merë gjilbëra nga oqeanin botëror. Islami është një fe e cila e mëson njeriu si të lidhet dhe të kontaktohet me Zotin e tij. Është një fe që e mëson njeriu se njeriu nuk plotësohet thjesht kur lidhet me Zotin, kur i ka punë mirë me Zotin. Po është një fe që thot një musliman i mirë, një besimtar i mirë, është ai që i ka punët mirë me Zotin, po që i ka punët mirë me njerëzit gjithashtu.
Kjo është feja e Zotit. Një fe e cila ka ardhur në tokë në përmjet një profeti, që çdo njeri që lexon jetën e ti dhe veprën e ti, mbetet i mahnitur dhe nuk gjen rrugë tjetër dhe zgjidhje tjetër vetëm se të bëhet pasues i këtij profeti. Një fe e cila erdhi prej Zotit Xhelal Xhelaluhu në përmjet një libri, me të cilin Zotit Xhelal Xhelaluhu ka sfituar çdo këmbë. Një libër i cili është fjale Zotit, jo fjale Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam. Një libër i cili është i gatshëm për ballet me gjithçka. Një libër që çdo musliman është krenar kur ja dorëzon çdo njeriu, ateist, i krishter, çifut, zarputist, apo çdo që tjetër. Pse? Sepse ne jemi shumë të qetë, se kjo fjalë ka ardhur prej Zotit, e përderisa ka ardhur prej Zotit, është e ruajtur prej Zotit, do të ruhet prej Zotit, e përderisa është prej Zotit, njeriu po t'i futet me pandëshmëri këtij libri, padyshim që nuk do të ketë rrugë tjetër vetëm se të jetë një ndër i tharët pasuesit e këtij libri. Një fe e cila është gjithëpërfshirëse. Nuk është një fe që ka ardhur për arabët. Nuk është një fe që ka ardhur për X ko apo për Y ko. Nuk është një fe që ka ardhur për një rrath të caktuar njerëzish. Është një fe që përfshin të gjitha kohrat. Që përfshin të gjithë njerëzit dhe vendet. Një fe e cila ka një shtrirje të plotë në të gjithë jetën e njeriu. Pra nuk është një fe që të mëson thjesht më u fal e më mor abdes. Po një fe që të mëson gjithçka, edhe faljen ta mëson, edhe abdesin të mëson, edhe agjërimin të mëson, po ama të mëson edhe si të jesh me prindërit e tu, të mëson se si të cilësh me bashkëshortën tënde, të mëson se si të trajtosh fëmijët, të mëson se si të cilësh me komshin, të mëson se si të jesh në jetë. Në këtë fe ke ligje që flasin për marrëdhëniet në njerëzore, për martesën, për divorcin, për tregtin, për gjithçka. Ma varrot në fil kitabim në shejtë, s'kemi lënë gjë që i nevojitet njeriu. Pa e përmend, pa e përcaktu dhe pa e të kjo është feja e Zotit, Xhelal Xhelaluhu, kjo është Islami. Shumë prej njerëzve thonë, Islami përshtatet me çdo kohë dhe me çdo vend, gabim. Islami ka ardhur për të rregulluar çdo vend dhe çdo kohë. Nuk ka nevojë Islami të përshtatet. Ai vetë është rregullues. Mjafton që këtë Islam ta bësh dastur, ligj të jetës tënde, ai garanton që të rregullon gjithçka. Kjo është Islam, kjo është feja e Zotit, Xhelal Xhelaluhu. Një fe e cila gjithmonë ka qenë e hapur ndaj shkencës dhe zhvillimeve shkencore. Asnjëherë teologjia islame, dietarët e islamit, shkollarët musliman nuk kanë qenë siklet asnjëherë. Se o po çfarë do të na zbuloj shkenca e cila do të na hedhë poshtë Kur'anin, absolutisht. Gjithmonë dhe në shumicën e rasteve, nëse kanë ndodhur diçka, kanë qeshur muslimanët dhe kanë thënë, po çfarë thua? Këtë e ka thonë Zoti Kur'an para 1400 vjetësh. Thash të çfarë ke thonë? Qoftë kjo që ke të bëjë me botën e qijeve, qoftë kjo që ke të bëjë me botën e tokës, qoftë kjo që ke të bëjë me botën e njeriu, apo me botën bimore, apo me botën shtazore, apo me botën yjore, apo me botën e atomikës, apo kimisë, apo biologjisë, e kështu me radhë. Ska me ratë muslimani, ska sfit shkencën, për kundrazi, shkencën e merë dhe e përdorë në interes të fesë, dhe thonë, nëse shkenca tashme vërtetojë, se çështja është kështu, kjo është e përmendur në Kur'an, e ka thënë Zoti, e ka thënë dërguari i tij Muhammed sasen, dhe rastet për këtë janë aq shumëta, sa që nuk është momenti për të ndarë, se çfarë ka thënë shkenca, dhe çfarë ka thënë Kur'ani për para 1.000 vjetës, apo 1.300 vjetës, apo 1.400 vjetës, se sa ta zbulon dhe shkenca. Ne nuk e kemi marrë këtë pjesë, se feja jonë gjëja e parë që i zbriti Muhammed Sasrem ishte, e vëa, lexo, që që ne nuk kemi marrë pëse dikush lexon, pëse dikush studion, pëse dikush hulumton, për kundrazi, ai është ndihmëtari më i mirë për ne, në mënyrë që të themi njerëzve të gjose ka i Zotë, mas të muabendi, se nuk mund tjetë asë si, asë nuk mund tjetë evolucion,
Po është të gjë e ardhur prej Zotit dhe mërkulli e Zotit Gjellë Gjellalu. Një fe e cila i jep njëriut të mesme në ardhë, të mesme në ardhë, mes trupit dhe shpirtit, mes logikës dhe epshit, mes knajsis që gjithse cili pretendon për ahiretin, po edhe të kësaj botën. Që që nuk e gjenë muslimanin, në një moment saktuar që të gjo, a rëndësishme të fitën gjenetin në këtë botë, s'ka problem, i vejmë x-in kësaj botën, jo? Kjo fej është ajo që mësoj muslimanin që t'i lutët Zotit thotë, Rabbena atina fi dunja hasene, o fil akhirat i hasene, o kina adhabën nartë. O Zot, në e pëmija në këtë botë, dhe në e pëmija në botën tjetër. O latën se nasibe kemi në dunja, mos e lërën bazdore, atët të mirë që t'akon nga jeta e kësaj botë. Një fej e cila i dhuron njëri ju përdorimin e arsyes dhe të logikës. Nuk ka ndodhë njëherë në historinë e islamit, që islamit këtë rëndesh me logikën dhe arshtyën e pastër. Ky është pushti. Arshtyën dhe logikën e pastër dhe jo arshtyën dhe logikën e infektuar. Në momentin që përdohet logika e pastër, islami është i hapur që të ullet me të, të diskutojnë me të dhe të abinë se kjo që thotë Zoti është absolutisht më arshtyëshmja dhe më logikshmja dhe më dobishmja për njeriu. Një fe e cila orienton njeriu për sjellje, për moral, për edukat, ashtu si që ka orientuar njeriu për lutje, për falje, për agjerim, për namaz dhe për zekat. Thotë nga meri s.a.s. në një hadith, shumë interesant, thotë nga meri Zotit, inë rëgjule le jeblugu bi husni khulukihi, dërëgjët të sa ili kain, njeriu me edukatën e ti, me sjellin e ti, mund të arrit të këzoti gradat aty në njerëzve që falen shumë. Falen na file, se të të njërë posin dhe mirës po falen namazme. Njeriu me sjellin e ti dhe me edukatën e ti, mund të arrit të këzoti gradat aty në njerëzve që falen shumë pra faljet vullnetare, apo që agjërojnë shumë agjërimet vullnetare. Një fe e cila për cilë thotë Muhammed s.a.s. janë dërguar në tokë për plotësuar moralet dhe edukatën njërzore. Kjo është të kamë. Ashtu si që mësoj njërin për të qenë, adhuruës i mirin Zotit, e mësoj njërin për të qenë i sjellshëm dhe edukuar dhe të përmbahet kodit etik islam në jetën e ti. Një fe e cila është me të dobëtin, me të varfën, bëhet krah i ati që nuk ka krah, bëhet mbështetje i ati që nuk ka mbështetje. Inna ma tun sorune dhe muafarikun, Zotë ju një mënë, atëherë ku ju një mënë të varfrit dhe të doptit në mesin tuaj. Një fej e cila e ka konsideruar në dimën ndaj të vobektit, ndaj jetimit, ndaj grua së ve, si lufta e shenjë. Muhammed s.a.s. më thotë, a i njëri që kujdeset për jetimin dhe për një grua dhe, e cila s'ka njëri që mund kujdeset për të, tek Zoti do tjetë në gradat e aty në njerëzve që luftojnë në luft të shenjë. Kjo është feja Zotit që dhe. Një fe e cila e ngen prindin në pjedestalet më të larta dhe e bën prindin një derë prej dyrëve të xhenetit, El Walidu, au satu abuabil gjenne, prindi është dera e mesit e gjenetit, kjo është islami. Një fe e cila e trajton gruan me mëshirë, khajrukum, khajrukum li ahli, ju anë khajrukum li ahli. Më i mirë në mesin e muslimanve, është ai që është më i mirë në bashkëshorten e ti. Kjo është islami, kjo është feja e Zotit Gjellë Gjellalu. Një fe e cila pranon çdo lloj mendimi ndryshe, e cila është e gatshme për të urdhur dhe për të debatuar me këtë do, pavarësisht se nuk pranon alternativë tjetër përveç islamit, mirëpo është tolerant dhe bashkëjeton në konceptin e dialogut, debatit, duke paraqitur argumentet e veta të pakontestueshme. Një fe e cila lufton dhunën, terrorin, dhe sa askush nuk mund të përdori dhunën dhe terrorin e mërfezë dhe besimit, la i kraha e këtë din, i madhë sot në kuran to, feja nuk imponohet me dhunë, feja është për zgjedhje, dhe njëriju duhet të ftohet në fe me urtësi, me këshilë, me debat dhe dialog, pa
pastaj është zgjedhje e tij, nëse zgjedh Islamin, lum për të se ka shpëtuar, e nëse bën zgjedhje tjetër, punën do ta ketë me Zotin. Ai është gjykuesi i njerëzve dhe nuk jemi ne gjykuesit për njerëzit. Një fe e cila e ka konsideruar mëshirën si një princip bazë për cilin nuk ka negociata në Islam. Thot Zoti Xhënde Xhelalu për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në Kur'an, thot Zoti: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ne do dërguam ty o Muhammed sallallahu alaihi wasallam mëshirë për të gjithë botrat. Innama ana rahmatul muhdat. Un nuk jam gjë tjetër vetëm se një mëshirë e dhuruar nga Zoti Xhënde Xhelalu. Erdi dikush tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i tha pejgamberit Zotit, lutju Zotit ta shkatërroj filan popull. Tha pejgamberi, po pse? Tha se unë i fola për Islamin dhe ata nuk u bën musliman. Tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, inna ma bu'ithtu rahma lam ub'ath la'anan. Zoti tha ka çun top për të mëshiruar njerëzit, nuk ka çun Zotin top për të mallkuar njerëzit. I erdi me leku dhe i tha, o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, më ka çu Zoti që nëse ti më lejon, unë ti falos malet e ta zhduk këtë popull që ty nuk është bindur. Kale la, la'alla yakhruju min aslabihim men yaqulu la ilaha illallah. Jo, tha, mos e bëj atë punë. I tha, i pse? Tha, se ndoshta Zoti prej brezave, se prej këtyn i kisha unë shpresa, dhe ndoshta Zoti prej brezave që do të vinë vazhdim, do të nxjerrin ndonjë që do të thotë la ilaha illallah. Një fe e cila ja hap njeriu dyert e shpresës. Këtë bësh me një Zot që fal shumë, me një Zot që është shumë i mëshirshëm, me një Zot i cili është shumë i dashur me robët e tij, me një Zot i cili i fal gjunahet e robit, çfarë do që të ketë bën ai, mjafton që të thotë Zot më fal. E pranoj o Zot gabimin që ka bërë. Jeb në Adem, lo belagat dhunubuke, anane sëma, thumë me stagëfër të ni, gëfër të leke ala ma ka në minke, vëda u bali. O birë Ademit, o njëri, si kur më katët dhe gjunahat e tua të arrinë në kupën e shjëllën, e ti thua, o Zotë më falë. Kam rapuar, o Zotë, kërkon falit të Zotë, Allah dhe kam bërë të falë, e zdu me atit për gjunahat që ti ke bërë. Ky është Islam. Kjo është peja Zotit Xhënde Xhelalu. A nuk është normale që të jemi pjesë dhe krenar pse jemi në këtë fe, pa dyshim që po, mirësit, bekimet, paqja dhe mëshira e Zotit qofë mbi dërguarin e tij Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, atë burrë cilin Zotit Xhënde Xhelalu e bëri vulën e profecisë në tokë. Allahu i shpërblet me të mirë, edhe njëherë falenderoj xhamin e Fargës, imamin e nderuar dhe organizatorët cilët na mundësuan të takim kaq të prekumbushëm. Zoti ju shpërblet me të mirë.